Faleminderit gjithve. Të nderuar të pranishëm, mirë se vini këtë ditë veçantë për Universitetin Luarasi dhe për gjithë ne. Sot festojmë jo veç arritjen e diplomimit një brezi të ri studentësh, por edhe 21 vjetorin e krijimit të universitetit tonë. Një udhëtim që ka kaluar përmes sfidave dhe sukseseve, dhe që sot na bën krenar për atë që kemi arritur së bashku. Përshëndetjet veçanta për të ftuarit tanë të nderuar, presidenti i grupit, zoti Irfan Ysembelliu, presidenti i Universitetit Luarasi, zonja Fabiola Ysembelliu, rektorin e universitetit, dekanët, profesorët, stafin akademik, studentët, si dhe një përshëndetje veçantë për gjithë familjarët tuaj. Që janë këtu patjetër për të ndarë këtë moment të rëndësishëm për juve, por jam shumë e sigurt që është po aq edhe ndoshta edhe më shumë i rëndësishëm për ta. Kjo është një ditë që na mbush të gjithëve me emocion dhe krenari, pasi shohim një brez të ri të diplomuarish që janë gati për të kontribuar në shoqëri dhe për të përfaqësuar vlerat që universiteti ynë ka përçuar. Para 21 vitesh, një grup njerëzish me vizion, me pasion për arsimin e lartë, ndërmorën një iniciativë për të krijuar një universitet të ri në Shqipëri. Universiteti Luarasi u themelua mbi një bazë të fortë vlerash dhe një mision të qartë për të ofruar një arsim të lartë cilësor dhe për të përgatitur profesionistë të shkëlqyer në fushat e tyre. Nga fillimet e tij, Universiteti Luarasi ka shërbyer si një shembull për risi, për kushtim dhe përgatitje akademike cilësore. Në këto 21 vite, Luarasi ka ndryshuar dhe evoluar për të qenë gjithmonë në përputhje me kërkesat dhe nevojat e kohës, me një staf akademik të përkushtuar dhe një rrjet mbështetës të komunitetit të tij, universiteti ka arritur që të krijojë një reputacion të shkëlqyer për edukimin dhe përfshirjen sociale. Sot ndodhemi para një brezi të ri të diplomuarish, që janë jo vetëm produkti një pune të vazhdueshme, por edhe dëshmi e suksesit dhe misionit tonë. Të dashur student, kjo fjalë është për juve, është dita juaj, dita kur orëzohet për kushtimi dhe puna juaj gjatë këtyre viteve të studimit. Çdo orë studimi, çdo provim i kaluar, çdo sfidë të i kaluar, ju ka çuar drejt këtij momenti të rëndësishëm. Ju përgëzojmë nga zemra për arritjet tuaja. Por le të ndalemi vetëm një çast për të reflektuar mbi kuptimin e kësaj diplome që ju po merrni sot. Ajo nuk është thjesht një copë letër, por një dëshmi e potencialit të përgjegjësisë suaj. Sot po dilni nga dyert e Universitetit Luarasi me një armë të fuqishme. Dijen dhe vlerën që keni marrë këtu. Tani është koha që të bëheni profesionistë të vërtet, qytetarë të përgjegjshëm dhe kontribues të vlefshëm në shoqëri. Pavarësisht rrugës që do të zgjidhni, dijeni se dija që keni fituar dhe karakteri që keni formuar do t'ju ndihmojë të përballeni me çdo sfidë. Tani do t'ju lutesha të gjithëve të ndiqnim një video me punën 21 vjeçare të Universitetit Luarasi. Ysembelliu Group me president zotin Irfan Ysembelliu është një histori suksesi në arsimin e lartë jo publik shqiptar. I themeluar në vitin 2003, ai është universiteti i dytë jo publik më i vjetër në Shqipëri. Një burr i urtë dhe i mençur, profesor i nderuar Alex Luarasi, i dha jetë këtij institucioni duke hapur të parin fakulteti juridik privat në Shqipëri. Ai u bë vatra e parë si përmarrjes private për përgatitjen e juristëve të rinj, të cilët i gjen sot në institucionet e pushtetit gjyqësor, por edhe në institucionet e tjera të sipërmarrjes private dhe publike. Kolegji Universitar Luarasi u rrit vit pas viti dhe një ditë ndroi pronësi duke u bërë pjesë e grupit Ysembelliu.
A ju rrit në numër studentësh dhe pedagogësh në programe të reja studimi, por edhe në fakultetet e reja. Pas fakultetit juridik, u hap fakulteti ekonomik, e më vonë edhe fakulteti i teknologjisë, informacionit e inovacionit dhe i shkencave mjekësore. E kështu, dikur Kolegji Universitar Luarasi u shëndrua në Universitetin Luarasi. Sot, kjo universitet është një ndër shkollat e larta më të mira të vendit, i akredituar institucionalisht me vitet maksimale. Besimi publikut për Universitetin Luarasi ka ardhur vazhdimisht duke u rritur. Kjo është arsyeja pse programet e tij të studimit në bachelore master mbeten të pëlqyera për studentët shqiptar. Asnjëherë nuk ka ndodhur rrudhje në këtë institucion, por rritje e vazhdueshme nga viti në vit. Ai ka ditur të rezistojë me sukses për 21 vite garës së fortë në arsimin e lartë në Shqipëri. 21 vite ekzistencë, 21 vite suksesi. Ky institucion i rezistoi kohës dhe sot zë një vend të respektuar në historinë e arsimit të lartë, publik e privat. Mira studentë të diplomuar që punojnë kudo. Diplomat e Universitetit Luarasi janë ndër më të vlerësuarat në tregun e punës në Shqipëri dhe jashtë saj. Rreth 70% të diplomuarve punësohen rreth 6 deri në 7 muaj mbas mbarimit të studimeve. Nuk janë të pakët studentët tanë që kanë qenë të suksesshëm edhe në studime pasuniversitare pranë universiteteve më të zëshme në botë. Luarasi praktikisht prezanton një nga 4 universitetet më të mira të vendit sot, 80% e studentëve që mbarojnë ose diplomohen në universitet punësohen. Ky është një tregues shumë i lartë dhe tregon që diploma jonë është një diplomë të vërtetë e vlerësuar në ekonominë e tregut. Një universitet e bëjnë të mirë studentët dhe pedagogët. Trupa akademike e Universitetit Luarasi ka marrë përsipër një mision të lartë, atë të përgatitjes sa më të mirë të edukimit qytetar dhe profesionistëve të aftë për të përballuar sfidat e ekonomisë së sotme të tregut. Shumë nga brezi i ri pedagogëve kanë studiuar në universitete dinjitoze të Francës, Britanisë, Italisë, Spanjës, Izraelit, Rusisë e të tjerë. Universiteti Luarasi është një auditori hapur për lektorë të ftuar nga universitete amerikane e europiane, për specialistë të fushave të ndryshme, për ekspertë të Bashkimit Evropian, për politikanë vendase të huaj, për ambasadorë të akredituar në Republikën e Shqipërisë dhe për figura të spikatura të fushës së artit dhe letërsisë. Programi Erasmus Plus u ka dhënë mundësinë pedagogëve dhe studentëve tanë të shkëmbejnë përvojat e tyre në shumë universitete të tjera europiane. Profesorët e universiteteve të huaja mbajnë leksione në auditorët tona, ashtu si kundër pedagogët tanë mbajnë leksione në universitetet të tyre. Një sër konferenca shkencore ndërkombëtare janë zhvilluar në bashkëpunim me një sër universitetesh të tjera europiane, mbështetur kjo edhe në iniciativa të përbashkëta në ombrellën e projekteve të mbështetura me fondet Bashkimit Evropian, Western Balkan Fund dhe AKSH. Akademia e Sigurisë Kibernetike është frut i bashkëpunimit të suksesshëm mes Universitetit Luarasi System dhe kompanisë izraelite Elta System Ltd me reputacion ndërkombëtar. Certifikimi i specialistëve të sigurisë kibernetike pranë kësaj akademie njihet ndërkombëtarisht. Një ndër prurjet më të suksesshme të Universitetit Luarasi është bashkëpunimi me një nga shkollat më të mira britanike e botërore, London School of Economics and Political Sciences. Tre programe studime të përbashkëta në fushën e ekonomisë, bachelor në Data Science and Business Analytics, Finance dhe Business Administration janë miratuar tashmë nga Ministria jonë e Arsimit dhe Sportit dhe fillojnë në vitin e ardhshëm akademik 2025-2026. Finalizimi i kësaj marrëveshje ngre Universitetin Luarasi në një nivel tjetër. Studentët shqiptar do të kenë mundësi që me shumë pak harxhime pajisen me një diplomë nga më të mirat në botë dhe të kenë dyert të hapura për të punësuar si në Shqipëri, edhe në çdo vend tjetër të botës. Rrugtimi më shumë se 20 vjeçari i Luarasit ka qenë mbetet i suksesshëm. I vetmi çelës i suksesit është cilësia, përgjegjësia, lishmëria, pastërtia dhe serioziteti në përmbushje të misionit të marrë përsipër. Kredo jon ka qenë mbetet, ndryshoj mendje, ndryshoj jetë. Faleminderit gjithëve. Tani kam kënaqësinë të ftoj për fjallën e titë mirëseardhjes, rektorin Universitetit Luarasi, profesore Temruka. Falemderit. Në fakt, kisha përgatitur diçka me shkrim, por mendoj se kur flet pa letër, flet me zemër. Sot ishte një ditë shiu.
Po shiu është jetë. Letë birëshi, në zemrat ona ka vetëm djelë. Të dashur pjesëmarrës, të dashur student, miqë të ftuar, jemi mbledhur sot në këtë ditë të magjishme, në këtë ceremoni të shkëlqyer diplomimi. E këto ceremonit janë një ritual që bënë gjithë universitetet e botës. Dhe kjo është një histori shekullore. E dini që ceremonia e parë e diplomimit është bërë në vitin 1888, pikërisht atëherë, kur u vendosën gurët e parë dhe u hap dera e të parit universitet në Europë, Universitetit Bolonjës. Po për te Adriatikut, apo vetëm ata mund të bënin ceremoni diplomimi. Aty nga fundi i shekullit 14, që i bjerë rreth vitit 1380, me shumë gjasë, në kishat tona të famshme, të Durrahiumit, të Deshën dhe të Durrësit sotëm, por dhe ato të Skudrit, probabilisht kanë filluar universitetet e para, elementet e para të universitetet. Në base, një puntor i shenjt i një kishe të famshme në Durrës, që quhet Gjon Durrahium. Nuk e dim se cila ishte ajo kishë e famshme, por me shumë probabilitet. Aty ka funksionuar një shkollë e vjetër, që quhet Studium Generale, apo Universiteti Mesjetar i Durrësit. Dhe mos harrojmë që Durrësi në ato vite ishte taverna lulëzuar e Adriatikut dhe siç e quani latinët, një komunë qytetare ose komuna civitas. Dhe le të vijmë në vitin 1775, kur ca burra të mençur hapën akademinë e re në Voskopojin tonë. Voskopojin e historisë kulturës tonë. Sevast Leontialis, e më vonë Teodor Kavalioti, me siguri bekuan në këtë akademi student. E udeshtë kaloni shumë kohë për të ardhur në vitin 1957, vit në cilin u themelua i pari Universitet Shtetëror i Tiranës. Fatin e rektorit parë e pati një profesor i mençur, i mirë, që quhesh Zia Xholi. Dhe a dini që ai bekoi studentët e parë shqiptarë dhe nuk ishin pak. Ishin 3613 studentë. Dhe ja ku jemi dhe ne sot në këtë ceremoni të mrekullueshme të diplomimit tuaj. Çdo fund ka një fillim. Ju po lini auditorët e Luarasit dhe po filloni rrugtimin tuaj të jetës. Dhe ky rrugtim nuk është i lehtë. Është i vështirë. Të mençurit thonë që ata që rendin drejt suksesit, rrugën nuk e kanë të shtruar me petale trëndafili, por kam shumë gjemba. Dhe kush pretendon që të këpus një trëndafil, pa tjetër që duhet të duroj edhe gjemba që merë në duar. Ky është rrugtimi juaj, por mos u tremni. Ky rrugtim është plot sfida, zhgënjime, dështime, e për të arritur dhe suksesi nuk është kaq e lehtë. Shikoni njëri tjetrin, sa të bukur jeni. A e dini që këtu midis jush mund të jetë një president i arshëm i Republikës Shqipërisë? E mendoni këtë gjë? A e dini që një midis jush mund të jetë apo disa mund të jenë kryeministra të këtij vendi? Mund të jeni ministër, mund të jeni deputet, mund të jeni eurodeputet. Shqipëria po i afrohet edhe familjes europiane. Nga këta të drejtësisë që janë këtu më përpara, mund të ketë ndonjë që të bëhet kryetar i gjykatës lartë, apo gjykatës kushtetuese, apo gjykatave të apelit, gjykatave speciale. Ata të ekonomikut
Mund kemi ndonjë që bëhet guvernator i bankës, drejtori bankash, CEO-s, korporatave të mëdha. Ta djemë dhe vajzat e mrekullueshëm të teknologjisë informacionit, kanë jetën tonë. Është epokë digjitale dhe ardhmja na ka rezervuar gjëra që nuk i imagjinoj. Dhe gjithmonë e ardhmja shikohet me optimizëm, por dhe me dyshim. Ne i kemi sytë nga ju të na shpëtoni nga inteligjenca artificiale, nëse një ditë ajo barazohet me inteligjencën umane dhe e ka përzënë këtë limit, do të ishte drama më e madhe e shoqërisë njerëzore. E për më tepër, luftrat bëhen me armë sot, por luftrat janë të heshtura që nuk i dallojnë. Është lufta në fushën e informacionit, për vjedhje informatash, për disinformime, për bllokime. E pikërisht ato djemë dhe vajza janë garant ynë për teknologjitë e informacionit sot edhe nesër. Një i mençur ka thënë: njeriu është skulptori i vetes. E kuptoni ç'do thotë skulptori i vetes? Që do thotë se i cili prej nesh skulpturon vete, e bën më të mirë, e bën me më shumë dinjitet, e bën qytetar. Prandaj, e përkthyer ndryshe, mund të thuhet që ne nuk jemi skllëvër të fatit, por ne jemi zotër të fateve tona. Dhe ju, pas një dyshim, me kurajo, me guxim, me trimëri, duhet të ndiqni rrugët e fatit tuaj dhe të karrierës tuaj në të ardhmen. Të dashur prindër, ju që keni mbushur lozhën tonë lart edhe këtu poshtë, por dhe ata që janë nuk janë në të sallë, për arsye objektive, por që na ndjekin nga ekrani i vogël i News 24. Ne jemi vetë prindër dhe kuptojmë se çfarë thot zemra juaj kur shikoni fëmijët tuaj të mrekullueshëm që rriten, që mençurohen, që marrin fatin e tyre të jetës në dorë. Ne e bëm detyrën tonë. Ju morëm të gjithë vetë maturant dhe sot po ju nxjerrim jurist, po ju nxjerrim ekonomist, po ju nxjerrim specialist për teknologjinë e informacionit, për sigurinë kibernetike, rendjen dhe sigurinë publike, po ju nxjerri financier, specialistë bankave, po ju nxjerrim infermier, po ju nxjerrim stomatolog, po ju nxjerrim farmacist të shkëlqyer. Ne e kemi mbaruar detyrën tonë, por ne nuk do t'ju lëmë vetëm asnjëherë. Sepse një universitet i mirë e ndjek produktin e vet mbas. Ku do përfundoni? Dhe ju jeni miqtë të luarasit. Herë mbas here do ktheheni në ato auditore që sapo i keni lënë. Të dashur prindër, ne të gjithë që na shikoni këtu me këto bluzat, pelerinat e errta, jemi prindër. Dhe bashkohemi me shpirtrat dhe me zemrat tuaja dhe kemi vetëm një urim. Ta djemë dhe vajzat mrekullueshëm, u bëfshin më të mirë se ju. U bëfshin më të mirë se ne profesorët e tyre që kemi patur në auditorët tona. Ky është bekimi që ju japim sot të gjithë. Dhe tani po kthehem pak mbrapa. Po kthehem në vitin 2003, kur hodhën themelet e një universiteti apo të një institucioni të lartë me emrin Luarasi, dhe atë themeloi, siç e patëm në dokumentar, një burr i urtë, i mençur, i ditur, që ngriti një institucion dinjitos, të pastër dhe me shumë vlerë. Por ekonomistët na kanë mësuar se në ekonominë e tregut gjithçka shitet dhe blihet. Dhe një ditë ky institucion kaloi në duart e grupit Hysen Veliu me president zotin Irfan Hysen Veliu. Qysh nga jo dit, ky institucion u rrit në mënyrë sfiduese. Me gjithë se kanë kaluar 21 vit, dhe ju më thoni që 21 vite nuk janë shumë,
por janë mjaftueshëm se janë dy dekada për të kuptuar që ky institucion i rezistoi kohës, u rrit në mënyrë të shëndetshme dhe kaloi sfidat pafund. Nga një kolegj universitar sot është universitet. Është një universitet me emër. Është një universitet që ka fituar besimin e opinionit publik në Shqipëri dhe kjo është shumë e rëndësishme. Është një universitet që ka rezistuar me shumë sukses konkurencës së egër në tregun e arsimit të lartë, janë shumë universitete dhe shumë i suksesshëm për produktin e tij, për juve, për studentët, të cilët në një masë gati 70-80% për pak muaj arrijnë të punësojnë dhe ky është një sukses i jashtëzakonshëm. Ne jemi krenar për këtë universitet, për këtë institucion të mrekullueshëm, për Universitetin Luarasi. Jemi krenar për studentët tanë. Si të mos krenohemi ne me studentët tanë të shkëlqyer në drejtësi, të cilët kanë fituar me merit konkurset ndër të gjitha shkollat e drejtësisë në Shqipëri, por dhe në rajon dhe kanë arritur deri në Këshillin e Evropë, e Këshillin e Evropës dhe deri në Bruksel. Kjo është një arritje mrekullueshme. Po si mos krenohen me këta studentë të mrekullueshëm ku dhjetra mbas edhe qindra nuk e di shifrën të saktë, profesorat Admir e di më saktë se unë, kanë hapur dyert e shkollës magjistraturës dhe sot punojnë në nivellet e ndryshme të sistemi drejtsis, por dhe në sipërmarrjet e ndryshme, private apo publike. Ja, pra, ky është Luarasi. Ky është Luarasi ynë, ky është Luarasi juaj, të cilin do të ambani në zemër për jetë. Do të mburreni me emrin e Luarasit. Do të mburreni me diplomën e Luarasit. Do të mburreni me logon që shikoni këtu të Luarasit. Unë jam i bindur që ende nuk e keni kuptuar. Por nesër, kur të trokisni për të hapur dyert, atëherë do të kuptoni se sa vlerë ka një diplomë e Universitetit Luarasi. Ne e bëm detyrën tonë. Ne ju mësuam juve se si hapen dyert, por nuk do vim të hapim dyert. Tani është rada juaj që të hapni dyert e rrugës tuaj të suksesit. Besoj se keni dëgjuar që qeveria shqiptare me të drejtë kërkon ndërkombëtarizimin e shkollave të larta shqiptare. Ne kemi vetëm një rrugë tim dhe një stacion për të arritur, Bruxelles. Por i të arrijmë atje se i cili duhet japë kontributin e tij dhe veçanërisht arsimi lartë në Shqipëri. Luarasi është një forcë gjallë që nuk e njeh stagnacionin, por vetëm ndryshimin. Ndërkombëtarizimi fillon nga gjërat e thjeshta për të vajtur te gjërat më të mëdha. Fillon që nga profesorët e huaj, që nga lektorët, që nga ekspertët e Bashkimit Evropian, që nga profesor europian dhe amerikan që vizitojnë Luarasin dhe mbajnë leksione. Fillon me projektet e përbashkëta rajonale dhe europiane, me shkëmbim pedagogësh, me shkëmbim studentësh. Dhe mbi të gjitha, ku ne arrijmë marrëveshje që rrisin kualitetin e Luarasit, kjo është një gjë akoma më rëndësishme. Ju keni dëgjuar për Akademinë e Sigurisë Kibernetike, e ngritur në bashkëpunim me një nga kompanitë më të mira izraelite. Dhe ai që merr diplomën apo certifikatën e kësaj akademie është një ekspert ndërkombëtar në fushën e mbrojtjes kibernetike. Dhe tani dua të ndaj me ju një lajm shumë të gëzuar për Luarasin. Ne kemi marrë lejen nga Ministria e Arsimit, por sigurisht për vitin e ardhshëm akademik, për të hapur tre programe studimi në bashkëpunim me një nga universitetet më të mira britanike, po ndoshta nga më të mirat në botë. E kjo universitet quhet London School of Economics dhe ata që mbarojnë këtë shkollë i kanë dyert hapur kudo. Por që ta mbarosh të shkollë atje, sigurisht duhet ta kesh dhe xhepin plot. E këtë shkollë ne kemi sjell këtu në Shqipëri për fëmijët shqiptar, për maturantët
që do shkollohen vitin tjetër. Dhe dini kush është ideatori i këtij bashkëpunimi. Është një zonjë e nderuar, krejtësisht e veçantë, është umsall. Është Fabiola. Fabiola Isembelliu, që është presidente e Universitetit Gjuarasë. E cila është një studente e shkëlqyrë kësaj shkolle ekonomike të Londrës. Ajo e ideoi, ajo e ngjizi këtë bashkëpunim, e pastaj ishte detyra ekipeve të Gjuarasit të punonin me shumë përkushtim në ndrejtimin e profesora Shani Dashos, sepse nuk ishte një gjë e lehtë, ishte një gjë absolutisht e vështirë, por sot është bërë realitet. Dhe është bërë realitet edhe fal dy njerëzve që unë gjej vendin t'i falenderoj. Kryeministrin Edi Rama, dhe të dyti, dhe së dyti, ministrin e arsimit, Ogerta Manasirliu, të cilët na kanë bështetur fuqimisht në realizimin e këtij projekti dhe ne jemi në rrugë të mbarë për ta filluar vitin e ardhshëm. Meqense kemi kaluar 21 vite, dua të falenderoj të gjithë ata që kanë kontribuar tek Gjuarasi. Para me e kanë patur shumë rektor, shumë profesorë të nderuar, të cilët kanë vënë tullat e tyre në ngritjen e kësaj ngrehine. Të falenderoj gjithë stafin akademik të Gjuarasit, ku shumica janë të ri, që shikojnë përpara, të doktoruar në universitetet më të mira të Evropës ose që janë në proces doktorimi. Dhe në fund, jo për garancia, duhet të falenderoj një njeri të veçantë, por dhe mikun tim, Zotin Irfan Isembelliu. Duhet të falenderoj publikisht për një gjë shumë të rëndësishme. Biznesmenët, pa dyshim, duan të fitojnë. Bëjnë pallate, bëjnë rrugë, bëjnë tunele, nuk e di se çfarë bëjnë tjetër, por janë të pak të ata që investojnë në fushën e dijes. Dhe Zoti Isembelliu ka investuar në fushën e dijes. E të investosh në fushën e dijes, do të thotë që të ndërtosh një të ardhme më të mirë se sa kjo sot. Faleminderit Zoti Isembelliu. Faleminderit të gjithëve. E lash letrën më njanë dhe fola me fjalë zemre. Pa që i fatë dhe u bëfshi më të mirë se ne, rrugëtim të mbarë. Faleminderit, profesor. Me një duar të rëkitje, kam derin ftojnë në skenë, Zotin Dashnor Dervishi, kryetar i bordit Universitetit Gjuarasi. Përshëndetje të gjithëve. Un kam përgatitur diçka me shkrim, kjo do të thotë që se kam me zemër, e kam me shumë zemër. Është një kënaqësi e veçantë për mua të jem pjesë e kësaj ceremonie kaq të bukur dhe emocionale. Dhe ta ndaj këtë me gjithë pranishmit, në mënyrë të veçantë me ju studentë diplomuar, që sot pajiseni me një nga diplomat më të vlerësuara si në Shqipëri, ashtu edhe në tregun ndërkombëtar. Është një gëzim legjitim që pasqyrohet kudo, aq më shumë tek prindrit që sakrifica për fëmijët e tyre nuk ka shkuar dëm, kur shohin që fëmia e tyre është pajisur me një armë të fuqishme në maratonën e gjatë të jetës që ata kanë përpara. Urime. Si që tha këtu nga një kolegjë modest, si në numërin e studentëve, të pedagogëve, të programeve dhe të godinës ku ndodhej, sot Gjuarasi është kthyer në një universitet prestigjios me 4 fakultete të rëndësishme, me 10 programe të avancuara për bachelor dhe një sër mastera shkencore profesional që mbulon pothuajse çdo sektor të ekonomisë ankomtare.